Must be in order. The chair wishes to make an announcement. The chair appreciates that members will... Kryesua si vlerëson se antarët do të ndryshojnë se i përket politikave dhe do të vazhdojnë të shprehin këto dallime. Por kryesuesi do shpresonte se punët e shtëpisë do të bëhen në mënyrën që përfaqëson pozitivisht dinjitetin dhe etikën e këtij institucioni të cilit i takojmë të gjithë. Of this institution to which we all belong. Ne nuk po kërkojmë për ndonjë pjesë të madhe të legislacionit. Ne po kërkojmë të kemi mendime praktike të thjeshta, hapa bazik të shprehjes. Sa nëse ti je një terrorist i dyshuar, në anë të vetit nuk mund të ndonjë. Ky është një moment i pashembull për përvojën e të gjithë neve, edhe atyre që tërhiqen ndonjëherë. Kjo nuk ka ndodhur kurrë më parë, asnjëherë.